Përshëndetje të dashur teleshikues kudo ku jeni, ja ku takuam në edicionin e radhës të RRI SHLIRE. Takohemi pra çdo të mërkure në orën 21 në ekranin e televizionit TVR për të sjellë tek ju personazhe nga bota e artit, e muzikës, e kinematografisë, sportit, botës humanitare, e politikës e kështu me radhë. Do e nisë këtë edicion me një personazh të njohur për të gjithë juve, por që veprimtaria e tij njihet me një grup që korrespondon me kohrat më të vështira që po kalon komplet planeti. E kemi thënë vazhdimisht edhe me mysafirët e tjerë, sepse kam një debulezë për krijimtarinë e tyre artistike vazhdimisht për koronën. Kemi sot këtu kompozitorin Valton Beqiri. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje. Do ja nisim bisedës direkt për koronavirusin. Të sollëm ty korona, por virusi po na mungon edhe s'do e sjellim kurrë. Shpresojmë. Po në fakt unë jam 1/4 e koronës. 1/4. 1/4, kështu që është pak më e butë. Ajo pjesa më pozitive, besoj, a? Ja, gjithë, po s'paku 1/4, si do të jetë, e para. Edhe dyta, ne se sa vite jemi të deklaruar që do të bëjmë një rikthim të madh si koronë, por nuk e kena menduar që do ta bëjmë në kështu suaza gjithë botërore. Ne kena menduar rikthimin s'paku në trojet shqiptare, po tash u rikthyem këtë gjithë botën. Pak shaka, po megjithatë të kanë ngacmuar miq të afërmit lidhur me këto zhvillime të fundit. Po në fakt janë mjaft prej fillimit tash po gati një muaj po bën. Ka kështu fotografi, montazhe, këngë, për shembull një këngë që po bëhet shumë shpesh share, është dovi, edhe korona dhe dovi. Kështu që ne jemi megjithatë një popull kështu cili ka një afinitet për një dozë humori, dhe unë natyrisht edhe ne kolegët nuk po marrim për të keq, përkundrazi po marrim edhe një metodë për të relaksu, për ta bërë edhe natyrisht këtë fenomen botëror edhe këtë virus botëror mjaft të rrezikshëm për momentin, për me relaksu dhe për me bë një shaka të lehtë, natyrisht. Situata natyrisht është mjaft dramatike, duke parë edhe trendin e zhvillimit të infeksioneve tashmë edhe në Shqipëri që u fut nga Italia dhe shtetet e tjera përreth. Por, sidoqoftë, ne do të vazhdojmë me dozën e humorit, me që edhe formati i këtij projekti është i tillë, RRI SHLIRE, dhe ku ishim tek koronavirusi, thotë koronavirusi është dhuratë nga Perëndia, sepse tani gruaja nuk po më kërkon hajde shkojmë në shopping center, gruaja nuk po më kërkon kerrin, gruaja nuk po më kërkon para, dhe thotë çka është më e forta, gruaja nuk po më fol dot, thotë se po e mat maskën këtu para gojës, edhe kështu thotë që më tepër e konsideroj dhuratë këtë koronavirusin, kështu thoshte një italian, jo, kuptoj. Po, tash edhe shqiptarët nuk janë larg italianëve me mentalitet, por megjithatë edhe kjo një lloj një humor. Sidoqoftë ja nisëm pikërisht me këtë, por ne kemi shumë për të folur bashkë, takohemi pas shumë viteve, vazhdimisht jemi shoqëruar në ekranet e televizioneve në një kohë të artë me prodhimtarinë tuaj, pra me koronën, me grupin Korona. Mund të them se keni ngritur nivelin e muzikës shqiptare, të muzikës popullore sidomos, dhe pastaj pat një rënje, një shkëputje. Pse ndodhi kjo? Mendoj që ne kemi luajtur rolin vendimtar në kohën më të vështirë për muzikën shqiptare, kushtimisht në trojet tona, flas për Kosovën, dhe për ne është një nder që në atë periudhë kur ka qenë masleti me mërshit edhe me dalë nga binarët tona, ne kemi rujtë atë standard dhe natyrisht e kemi mbajt dhe me kalimin e kohës kanë fillu edhe të tjerë paka shumë të mbajnë një zhanër më të kontrolluar të muzikës popullore, jo vetëm Korona, pra ka disa grupe, disa ensemble në Kosovë të cilët nuk kanë deviju, po flasë parazitash për kastriotët e Ferizajt, po flasë për disa orkestrat në Gjakovë të cilat megjithatë e ruajnë atë
theme kultivojnë muzikën autoktone shqipe. Dhe natyrisht kjo shkëputje ka të bëjë edhe me aktivitetet tona individuale, që jemi të angazhuar pra mas një periudhe të vështirë kohore, flasim edhe politike edhe pas luftës. Ne jemi sistemuar si antar të grupit se cilën në profesionin e muzikës fillimisht, dhe paka shumë obligimet individuale, familjare, na kanë bërë që paksa të mos jemi as të lirë të miremi vetëm me koronën, por megjithatë korona është ende, më thonë, ajo që ka qenë, një antar të cilët kanë qenë, gjithë janë ende shëndosh pa virus, pa ndonjë behane që thëmë. Virusi ngelet në Tetov, vazhdon të jetë atje, ju në Prishtinë. Po, bilu të ka para javën e kaluar me virusin e Tetovës, dhe thash virus, ti të kesh kujdes, është pak rrezik. Dhe natyrisht, megjithatë ne jemi aktiv kuptimin e asaj që jemi bashkë, por jo në përmasa çfarë kanë qenë në ato kohë në të arta, themi edhe kërkesat çfarë kanë qenë, me që sot edhe shija, edhe kërkesat për një muzikë çfarë kultivon korona janë më të vogla. Natyrisht jo vetëm për aspektin e muzikës popullore, por flas që të ri tash edhe më shumë e përqafojnë muzikën pop, muzikën argëtuese, muzikën R&B, rap, kështu që paksa edhe stilet muzikore të cilat kërkohen nga një moshë e cila megjithatë është më e madhja për nga numri, nuk janë ato që përkojnë me stilin e koronës, por ekzistojnë festivale, ekzistojnë koncerte të caktuara dhe emisione të caktuara televizive ku ne mundohemi përsëri të jemi aktiv dhe të mbajmë atë nivel që kemi. Gjithsesi, meritat janë zakonshme për koronën në momente të caktuara, kur keni dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm, duke u bërë strumbullari, do thoja, i zhvillimeve artistike, duke grumbulluar dhe duke i rikthyer në kohë shumë këngë popullore, duke i dhënë një trajt më bashkohore dhe më të përqafuar nga gjeneratat e reja. Mendon se i mungon kohës një koronë tjetër që të bëj po të njëjtën gjë tashmë pas shumë viteve që është krijuar pak a shumë një vakum që të dale në pa një tendencë të tillë për të lëvruar nga thesari popullor, për t'i përpunuar dhe për t'i sjellur në kohë. Unë mendoj që në Kosovë mungon, gjithashtu në Shqipëri ekzistojnë, pra ka disa produksione të cilat ende punojnë pra shumë mirë. Mendoj më tepër me këngët e jugut. Po edhe të jugut, po edhe këngë popullore të Shqipërisë mesme, këngë të Tiranës, këngë të Shkodrës. Pra, për dallim nga Kosova, në Shqipëri ende ka metë pra një trend i dëgjimit edhe i kërkesave të këngëve klasike popullore, themi. Kurse të ne paksa ajo ka lëviz ai trend dhe nuk është asgjë e re, sepse edhe në zhanre tjera muzikore dihen ripërpunimet, riorkestrimet, remixat e ndryshëm të këngëve të vjetra, kështu që edhe në këtë aspekt ky është një fenomen i cili është i njohur në gjithë botën, në gjitha zhanret muzikore, kështu që besoj që ndoshta ka nevojë që këto këngë të tilla tani të rifreskohen edhe të sillen ndoshta në një petk krejtësisht të ri, më modern, natyrisht duke pas kujdes që mos t'i humbën ato tiparet elementare të muzikës tradicionale popullore. Të ndalemi një moment me koronën, të sjellim ato kohrat e arta, një pikë muzikore dhe rikthehemi përsëri në bisedë.
Kënaqësi të ndjekësh vazhdimisht korona dhe të kemi pra këtu kompozitorin e njohur Valton Beqirin. Do ndalojmë tani te kjo pjesë jote e rëndësishme ku je i angazhuar për ditë edhe si profesor edhe pranë Fakultetit të Arteve këtu në Prishtinë. Keni shumë vite aty. Çfarë do thotë uniforma e profesorit, relacioni me botën artistike? Është ajo atmosferë njësoj sikurse edhe në pjesë të tjera akademike, si profesor të tjera, po këtu ka një ndjesi më të veçantë. Po, s'pari kisha pas dëshirë të ndalemi në atë moshën, s'pari ishte edhe kanga dhe vite. Pra, ne përshohim që pak sa, jemi ty, kalu disa vite, tash nuk kemi aq edhe 3, si... Nuk e ndryshut. Po mundohem. Nuk po të bëj kompliment. Fasada e mirë. Unë të njof kështu, do më thënë. Sa i përket aspektit të mësimdhënies, natyrisht ajo është një sfidë në vete. Ne kemi një karakteristikë të veçantë, flas për Fakultetin e Arteve, gjithsesi degën e muzikës, që në disa landë, me disa studentë bëhet mësim individual. Pra, profesorët kanë një instrument dhe një student ka mundësi vetëm ai të bjerë një instrument, për nuk ka shansa me ekzekutu 2 veta, 3 veta, sepse duhet me pas program të ndryshëm. Një student ka një program tjetër, një student ka programin e tjetër, pra profesori duhet të qenë pak sa ma i përgatitur në shumë sfera, se sa për një landë përgjithshme apo për një temë caktuar që mësojnë dhe janë 100-200-500 veta është për rëndësi dhe në tabele dhe e shpjegon. Pra është pak një proces krejtësisht ma i veçantë i mësimdhënies dhe natyrisht edhe në grupe tjera në mësimin praktiko-teorik që për lanë të caktuara, grupi duhet me qenë relativisht i vogël, standardet bëdënore janë 8 deri në 10 studentë maksimumi, sepse është landë interaktive, pyetjet njëri, pyetjet tjetri,
dhe në këtë mënyrë është efikasiteti më i madh edhe i mësim-nxënjes dhe i mësim-dhënjes. Dhe për ka aspekti pra i studentëve, fatkeqësisht edhe ne jemi duke hetu atë themi rënjën e përgjithshme të nivelit të nxënësve dhe mundësitë që ata apo njohuri që i marrin ata në shkollat paraprake, për fat të keq, dhe shpresoj që investimi më i madh do të jetë fillimisht në shkollën e ulët dhe shkollën e mesme, në mënyrë që ne në fakultet kemi spaku një brumë me të cilët duhet me vazhdu edhe me tytje. Një pyetje më direkte. Me kë krenohesh me ndonjë emër për këtyre gjeneratave që kanë qenë në përduar tua, të themi, artistike? Po, unë ligjëren Liland kështu të përgjithshme muzikore teorike dhe natyrisht të kam grupet të studentëve. Rrjedhimisht kam dhënë mësim gjithë edhe drejtimeve instrumentale, edhe drejtimeve teorike. Kështu që nuk kam dëshirë me veçu student caktum, por ne diçka më personale, por atëherë do të ndalemi me gjenerata. Cilat vite, duke filluar prej vitit të 2000 deri në vitin 2020? Mendoj që një seriozitet i madh i punës është bë në kohën kur kanë qenë shtëpitë shkolla. Shtëpitë shkolla. Unë mendoj që shumë ka qenë një periudhë e vështirë për arsimin kosovar, por ka qenë një vullnet dhe një themi mobilizim edhe i profesorëve, edhe i studentëve, dhe po ta kishim spaku edhe themi 50% të asaj fuqie dhe asaj atmosfere të punës çfarë kena pas në shtëpi shkolla, unë jam i bindur që sot me këto kushte çfarë kemi tani do të kishim qenë shumë më përpara. Pra nëse mora një krahasim një periudhë të vështirë të arsimit në Kosovë dhe një periudhë të mirë të arsimit në Kosovë, dhe dallimi është relativisht shumë i madh. Megjithatë, unë po them që pas luftës diku 5 vitet e para ka pas një ngritje edhe të nivelit, edhe të interesimit, dhe dikur pra këto vitet e fundit pra është një stagnim, mos them edhe një ramje e prurjeve në fakultet, por megjithatë në çdo grup pra ekzistojnë 2-3 studentë të cilët dallohen për të mirë dhe natyrisht janë edhe konkurrentë jo vetëm në rajon, po edhe në Evropë, pra disa nga studentët tanë marrin çmime në ndërkombëtare, dhe kjo pak a shumë e mbulon atë themi atë mesatare përgjithshme me të cilat ne gjithë po vuajmë, dhe natyrisht jo vetëm që e mbulon, po edhe megjithatë e bën krenar edhe profesorin, po edhe studentin me nivelin çfarë po arrim me sjell në këto kushte, natyrisht kushte shumë më të mira se ç'kan qenë, por edhe më tutje mendoj që duhet edhe pak sa më tepër angazhim edhe nga ana e studentëve, s'po flas për profesorët, po flas edhe në përgatitjen e tyre paraprake në shkollën e ulët dhe shkollën e mesme, meqense në muzikë ekziston edhe një shkollë e ulët, ekziston një shkollë e mesme, pra kuadri i studentëve tanë është i parapërgatitur. Është zinxhiror. Po, është i parapërgatitur. Megjithatë është një fenomen që Kosova ka shumë talent, ka shumë përpjekje të rive që të përfshihen në industrinë e muzikës. Shumica prej tyre ja kanë dalë në mënyrë, do thoya ato didakte, duke shkuar në produksione, duke marrë ndoshta edhe hapat e parë instrumentalistët nëpërmjet YouTube tutoriale, shumë formave të tjera, duke mos ardhur në Akademinë e Muzikës, por kur jemi tek këto kategori, disa kanë gjetur rrugë shumë të shpejta për ta materializuar dhe për të përfituar domethënë nga aktiviteti i tyre muzikor. Flasim për këngëtarët, dikush ka zgjedhur gëzimet familjare dasma, dikush ka zgjedhur pubet, dikush ka zgjedhur koncerte, dikush ka zgjedhur të zama pushimet verore. Pa ku jemi tek kjo kategori që buron nga Fakulteti i Arteve, tek muzika klasike, sa këta mund të jetojnë me nesër pasi të përfundojnë një fakultet muzikës?
jo duke pretenduar për të shkuar në arenën ndërkombëtare, po këtu kombëtare, sa Kosova ju jep atyre terren? Tash e përmende një temë, apo një temë mjaft serioze, unë shpesh i them prindve entuziast që i binë fëmijët në fakultet tanë, edhe i them duke e pru fëmijën në një fakultet më të shtrejt, sepse megjithatë është i shtrejt për arsye të kohës edhe të mundimit që e ka, për me i bo fëmijët të varfër në të ardhmen. Pra, arti sot nuk vlerësohet ashtu si duhet, dhe natyrisht ata që me ngulm vazhdojnë edhe vendosin me u qasë këtij fakulteti apo këtij profesionit, megjithatë janë ata të cilët e duan edhe e kanë në shpirt një afinitet artistik, po edhe kanë një dashuri të madhe ndaj artit. Zhgënjehen ato gjatë rrugës, gjatë procesit? Unë mendoj që ata më shumë zhgënjehen pasi të përfundojnë, sepse mundësitë e Kosovës janë shumë të vogla, fillimisht me i sistemu ata në një vend pune, me që fakulteti jonë përpos artistave dhe instrumentistëve të ndryshëm, dhe së këngëtarëve, kompozitorëve, dirigentëve, formon edhe pedagog. Natyrisht pedagogët kanë më shumë mundësi të kyçen në proces mësimor, sepse ka mungesë ende të pedagogëve muzikor, por të tjerët megjithatë duhet të punojnë ndonjë punë e cila nuk është në nivelin të themi të asaj çka kanë zgjedhë, dhe të mirën pra kështu shpirtnisht, me dëshirë, me vullnet, me një dashuri të madhe për artin, të mirën me koncerte për Kosovë, në rajon, të cilat natyrisht nuk janë fare stimuluese në aspektin material. Përkundrazi, për aspektin material du të investim, se du të sigurohet sala, du të sigurohet në rasa këtu ndonjë korrepetitor, ndonjë pianist, në qoftë është instrumentist apo solo këngëtar. Në anën tjetër e përmend edhe niveli i këngëtarëve dhe i talentëve muzikor tonë është mjafti lartë, po flas për atë shtresën e cila megjithatë dominon dhe janë përmi të tjerët. Gjithashtu në aspektin e zhanreve tjera muzikore, që përmend edhe vetë, ne kemi talent në llojet e ndryshme në zhanre tjera muzikore, qoftë në zhanrin muzikën arktuse, bavice, qoftë në atë popullore, për çka nuk është i domosdoshëm fakulteti. Bile mundet edhe me damtu në kuptim të asaj, sepse në fakultet mësohet disa parime më thonë ma klasike, dhe ne kemi pra të ri, të cilët natyrisht nuk po flas për rritjen e përduan, të cilat veç janë gjaki joni, po flas edhe për të ri tjerë, të cilët në rajon dhe në Kosovë dhe po janë histori suksesi. Janë të suksesshëm, natyrisht duke marrë për bazë, ndoshta edhe një jetesë apo një përvojë që ka pas Kosova shumë më herët se Shqipëria në kuptimin e një vendi ku ka pas mundësi me ndëgju zhanre të ndryshme, shumë herët roku botëror ka qenë një pranishëm në Kosovë, dhe natyrisht nështë ajo paksa ka bën një shtresim gradual në për ambientin tonë, dhe prindit saktum të këtyre fëmijëve, ndoshta edhe jo vetëm prindit, po edhe gjyshrit e tyre kanë pas ndonjë themi pllak të bitëllsave apo dikujt tjetër. Kështu që në këtë aspekt jo vetëm talenti, po edhe një mundësi e akumulimit të një muzike të caktuar e bën atë që ta gjej veten një të ri, një talent të ri, ta gjej veten në atë drejtim dhe natyrisht të mirët me atë profesion. Nuk them që fakulteti i prish punë, po mendoj që në disa raste ata janë aq të mirë në kuptim të një zhanri të caktuar, me që fakulteti i arteve tani nuk ofron studime në muzikën arktuse, jazz apo në zhanre tjera, por në muzikën klasike, vetëm muzika klasike. Do të ndalemi përsëri tek kjo muzika klasike, tek angazhimi juaj si kompozitor. Veprat e juaja kanë kaluar kufit e Kosovës, shumë pak ndoshta e dinte me që kjo përbën tashmë tek ajo pjesa e muzikës elitare, do të thënë që nuk mund të përfshijë çdo kush.
Mund të na japësh informacione pak sa e ndjen veten të inkurajuar për të prodhuar edhe më tepër ose për të përqendruar në këtë profil të jetës tënde artistike, të kompozicioni? Unë e kam deklaruar disa herë që sukseset e mia në arenën botërore nuk janë sukseset mia, po janë sukseset Kosovës. Mendoj që ne kemi aftësi dhe kemi njerëz dhe kolegë kompozitor, krijues, jo vetëm në fushën e muzikës, po edhe në fusha tjera të artit figurativ, famor, të artit dramatik, të cilët janë të nivelit botëror. Sot është vështirë me depërtu në një ambient të tillë të një konkurrence të madhe botërore, pra duhet të jesh i veçantë, specifik me krijimtarinë tonë apo me muzikën tënde në mënyrë që të jesh atraktiv për dikën. Pra, nëse kemi një vepër themi vokale instrumentale, nëse dëshirojna me na interpretu në Gjermani, kemi vështirë se duhet me prit rën Bachun, Mozartin, Beethovenin edhe një 70 kompozitor gjerman, edhe dikur me ardhë një Valton prej Kosove me interpretu. Pra janë pak situata të cilat janë vështirë me u realizu, por ka forma dhe formacione të ndryshme të cilat megjithatë kërkojnë ndonjëherë vepra të caktuara të vendeve themi më egzotike dhe me një material më ndryshe se sa që kanë dëgjuar. Dhe këto na bëjnë neve që të jemi të kërkuar apo të jemi në repertoar të ansambleve të ndryshme edhe në botë. Për te modestisë tënde, vepra jote e parë e cila ka kaluar kufijtë e Kosovës, çfarë ndjesie të dha? Po unë kam qenë student në atë kohë dhe vepra ime e parë ka qenë një kvartet e cili është incizuar në CD në Rom. Pra viti ka qenë, tash, student kur kam qenë, tash me pas qenë matematikës, shumë letë, dikon viteve 80 ka qenë. Dhe, naturisht, në fillim viteve 80, dhe ajo ka qenë për mu një befasi, sepse një kvartet nga Tirana e ka marrë një vepër timen, dhe naturisht ajo është përzgjedhë dhe nga producentët dhe redaktorët muzikor në një shtëpi botuese Pentaton në Rom, dhe kjo ka qenë faktikisht vepra e parë e një kompozitori kosovar e incizuar, pra e botuar jashtë vendit. Pastaj ka qenë një vepër tjetër për flaute piano, e cila është botuar në Holand, pastaj një vepër për harçe botuar në Japoni dhe interpretuar edhe në një ndër sallat më të njohura botërore në Vjenë, Musikverein, pra është një sallë ku matet edhe koncertet e Vjenës, pra nëse spektatorët ndoshta malete e dinë. Pra janë disa situata ku me të vërtetë më bëjnë të ndihem kështu edhe krenar, po i nderuar më shumë, dhe natyrisht ky gërshetimi i përvojës time me muzikën popullore edhe si kontrabasist në ansamblin e studentëve Ramis Adiku në atë kohë, ka bërë që unë të akumuloj mjaft muzikë tonë dhe të mësoj në kuadër të shoqërisë, në kuadër të koronës, dhe atë akumulim apo atë njohuri të melodisë tonë popullore, unë shumë ma letë e gërshetoj me muzikën klasike. Pra është figura e muzikës tonë? Gjithsesi, realisht, kjo është veçoria edhe e imja si kompozitor, por edhe ajo që është atraktive për të tjerët, dhe natyrisht ritmet çfarë kemi ne, ritmet popullore, të traditës, vjet melodike, edhe aspektin harmoni dikun i bën të tjerë të dëgjojnë diçka të re, pra diçka të nuk e kanë dëgjuar deri tani, dhe natyrisht ato elemente e bëjnë më atraktive edhe veprën, dhe natyrisht ne duhet jemi ata të cilët megjithatë edhe promovojmë këtë vlerë edhe në një aspekt të krijimtarisë të muzikës klasike. Kur jemi tek vitet e mëparshme, duhet t'i themi shikuesve se jemi antik në miqësinë tonë me të nderuarin Valtonin. Kemi bërë për herë të parë edhe ciklin e emisionit të zgjedhëm merr para 20 viteve. Domethënë kur kemi filluar, edhe keni qenë ju të parët në studio së bashku që kemi filluar apo
i kemi inauguruar Zgjedhja e Merrin takomi pas 20 viteve në RRI SHLIRE. Po para se takomi në RRI SHLIRE kemi patur edhe një spektakl të jashtëzakonshëm Dua të jem dhe në superfinalen e këtij spektakli ne përgatitëm edhe një pikë muzikore. Do më thënë bëra tentativën e parë, sepse vetë natyra e spektaklit kishte të bënte me disa kategori konkurruese, do më thënë në fushën e artit, ku ju keni dhënë një kontribut jashtëzakonshëm në studion tuaj, erdhi Enver Petrovci që ishte përfaqësuesi juris, Shpresa Gashi, dhe gjithashtu edhe unë, dhe doli një vepër shumë interesante për publikun. Dëshiroj të ndaloj pikërisht të kjo studio. Vazhdoni të jeni aktiv me studion tuaj, me produksionin tuaj dhe me cilët kategori këngëtarësh kryesisht dhe gjenerata bashkëpunoni? Vetëm të zgjedhura apo edhe të ri, të cilët... Realisht, studion e kam kryesisht për koronën dhe për këngët tona, dhe kushdo që vjen në kërkesat që vinë në formë të bashkëpunimit, sillen rreth atij boshtit të koronës. Pra, unë nuk mire me zhanre tjera, atëherësh edhe me këngë për fëmijë, të cilat megjithatë janë materjalla, por kryesisht aktiviteti im në studio është bashkë me koronën dhe në kuadër të atij zhanri të cilën ne e kultivojmë, dhe kushdo pra kolegët dhe këngëtarët e ndryshëm të cilët her pas here dëshirojnë të kthejmë paksa një formë kështu më konkrete apo më të pastër popullore, komunikojmë dhe vazhdojmë me aktivitetet dhe bashkëpunimi pa një farë hezitimi. Natyrisht bashkëpunimi deri tani ka qenë pothuajse me gjithë këngëtarët të cilat janë marrë me këtë profesion, dhe natyrisht një e mirë edhe imja, po edhe të thëmë edhe gjithë koronës është që me gjithë jemi shok, me gjithë jemi kolegë, i respektojmë gjithkush aftësinë edhe punën e secilit, natyrisht që cilin në mënyrë individuali ka punë tjera dhe aftësi tjera, por ato nuk i gërshetojmë me punën kur mirëmi me çështjet të përbashka. Një pyetje për në fund. Pasi ne mund të bisedojmë shumë gjatë dhe pyetjes mund të shterohen, sepse kemi të bëjmë me veprimtarinë tuaj shumë komplekse në fushën e artit dhe kulturës në Kosovë, por edhe jashtë kufive të Kosovës. Dhe në fund do t'ishte ma intriguese një projekt kyç për koronën, që ju mund të bëni përsëri një moment të artë për muzikën popullore, apo do të ishte një ofertë përsëri të jesh ministri i kulturës dhe të bëni diçka për mbar kulturën, jo vetëm për muzikën popullore, por për mbar kulturën në Kosovë? Cilën do ta zgjedhje? Unë kam zgjedhur një herë këtë të dytën, dhe nuk them që i kam ra pishman, por periudhën cilën kam vepru ka qenë shumë më e vështirë për gjithë Kosovën, natyrisht me njerë pas pavarësisë, dhe prioritetet e atëhershme kanë qenë shumë më të mëdha, duke u nisur nga ndalja e rrymës nga 5-6 orë, nga mungesa e ujit, nga fillimi i një sistemi të arsimor, themi shëndetësia, dhe kur isha unë tash ministër i shkretat, të më thonë kultura, sporti, për lethe kemë parlajnë, mos lip të shka dhe se s'kemi, apëshe ku jem njerë, që ka qenë një situatë shumë ma vështirë, po megjithatë edhe në atë ku besoj që kom arrit të i shtyp disa procese për para. Nuk kisha preferu të kthehem në Ministri Kulturës, kuptim që ende nuk ka një vullnet politik për të përkrahur edhe artin edhe kulturën, dhe mendoj që do është ta dikur, mas një 10 vitesh, 15 vitesh, kur ne kemi një nivel tjetër, një qasje tjetër për artin përgjithësi, do të kisha mund të jap një kontribut, dhe natyrisht të konsideroj edhe punën në ministri si kontribut timin, dhe një sakrifis natyrisht, mos të keq kuptohem, se megjithatë ka qenë sakrificë për mu, por aspektin e vazhdimit të punës time me koronën, natyrisht ajo është një proces
i pandalshëm. Mendoj derisa të jemi gjallë, derisa të jemi bashkëtu, është një dashuri ndaj këngës popullore dhe natyrisht është vështirë dashurinë me flakë, me lënë anash, natyrisht ajo është gjithmonë brenda teje. Dhe në këtë aspekt mendoj që kjo komision një vazhdimësi e mëson edhe në vitet tashme, derisa pra ndoshta nuk smumi nga virusi. Jo, absolutisht, koronën do ta kemi jetën mot pa virus. Ishte kënaqësi i nderuar Valton Beqiri. Faleminderit për ftesën. Edhe miru takofshim në rastet që gjithmonë sjellin prurje interesante për artin dhe kulturën në Kosovë, por edhe për te i saj. Faleminderit, respekt.